Përshëndetje shikues të ATV-s, shpresoj që jeni zgjuar me disponim shumë të mirë. Unë për momentin jam në parkun e Durmis bashkë me një artistë të famshme, Rina Balaj. Përndryshe motra jam, për ata që nuk e dinë. Rina shumë shpesh na tregon se sa aktive është në fitness dhe sa shumë i kushton rëndësi fizikut saj. Ku sot ajo ka më na tregu tri ushtrime. Të shohim çfarë ka më na tregu edhe në mënyrë që më duk sikur Rina. Shihemi në vazhdim edhe i shkojmë çfarë ushtrime ka më na tregu. What's up? Më pa vonë që fjallë. Asë, në pa më pa asë, që ako kamera, ajo. Qa po dojmë me bu sot? Sot, mas pari përshëndetje gjithve. Edhe shpresoj që jeni që me shumë vullnet, si kur unë edhe kjo më traja. Okej, okay, sot kemi me bu ushtrimet kësaj pjesës këto. Hips. Po, hips. Kjo më traja me din ma mirë me i përkëthy. Po, ne po e thëmë njërën se qësh njerëzit në shkujnë Instagram, qësh e ke formu qëtë pjesën që tu, pse mu nuk pëmbojt edhe pse ushtraj. Sot kom janë tërgu. Pse ushtraj i kom halo munges, dhe më thonë. Okej, okay, arsua pse e kom këtë pjesë ma deformume, është se normal squats i bëjnë ndryshe. Kështu që apo janë njëse me i tërgu njerëzve? Njëra. Okej. Okay. Nuk kam super neti. Mas pare duhet kjo me konë veç pak për mbi të gune. Veç pak për mbi gujë, po, po se mundet me shaktu gërqe. Okej, okay, për nëzemi e mas pare, i hap kom të satë ki mundësit, në më thonë. Edhe e bën me këto. Që kjo pjesë ndimon shumë të kjo pjesa e hips. I bën presion. Dhe më hips online. I bën shumë presion pjesës të hips edhe e forconat pjesë. Okay. Shmë dhe të Rina. I bën 15 herë, dhe më thonë 15 herë. Nga 3 sete. Nga 3 sete, po. Për bundun. Okej, okay, kjo është ushtrimi i parë, edhe që e preferoj shumë për ata persona që kanë dëshirë me i bo këtë formën kështu. On. Kisha dynën e kom tepër mirë. Jo, ti shumë okay. Mirë e ki. Se ti që shpëtohë është kamera më live. Faleminderit. Si se do te? Se kur të komplimenton, më otra atje që ti qka shumë e mama. Po vjen që di se kur një të në temë së më ka thonë. Jo, i thamër e po porren. Okej, okay, vazhdoj me ushtrimi numër 2. Ushtrimi numër 2 është squat, po jo squat që shëbojnë këtë mënyrë. Okej, okay, dhe kjo është shumë i mirë. Kjo është squat, amo ai squat është për pjesën e kuadricepsit me mërë që mi forcu muskujt e kombëve, pjesën më të madhe të muskulit. Po, okej, okay, tash për këtë pjesën këtu, duhet kombët me po, me bën këtë mënyrë. Do të shumë funny, ja? Po. Duhesh me ul ka dale, me ndje krejt fuqinë e trupit tan. Edhe ashtu shumë. Edhe kjo është me bo, dhe më thonë, 3 sete ka 15 hara. Apo ushtronë sili squat? Sili nuk ushtronë një squat, është. Veç me qëndë. Si bruslija. Okej. Okay. Ma zë ushtrimi është, dhe më thonë, do më zëshme. Me i bo 30 sekunda pauzë. Për arsye se më në shme ngullë fatë. Mundet edhe me tratë fiks, po ushtroj shumë. Mu zakonisht në vje shumë mundim kërë e vrej që jam të ushtru shumë shpejt edhe... Po edhe kërë sto, adin kërë nuk shkan fitness më një kohë gjatë, zakonisht kërë t'ja njës prapë prej fillimit për amatera, dhe më thonë, është shumë kesh dita e parë, gati dhe t'vjen me vjel, ashtu. Po. Facts. Okej, okay, tash kjo ushtrimi tjetër. Zakonisht preferohet që me umbajt për diçka për me bo. Po na, mas e s'kemi ku me umbajt. Po. Atë mbajme në atë qitë. Hajtë. Okej. Okay. Edhe kjo duhet 3 sete ka 15 hale. Normal, zbë me prej koma që të në tokë veç.
në kushte shtëpijake, natyrore. Shtëpijake, natyrore. Okej. Qa është më rëndësime të cekës që nështë anë kamerës ka dalë, për duhet 15 herë këtë onë, edhe 15 herë onën tjetër, ka 3 sete. Okej, këtu jënë kërë në shtrimet që unë i preferoj mas shumë të edhe normal kërë nuk kam kërë me shkumë fitness, zakonisht i preferoj këtu. Rina, qa ju kishe jep një mesaj njerëzve, fansave tu që përna ndikin këtë momente për rreth fitnessit edhe që ata që dojnë me ushtru, po kanë arsyet e veta pse nuk ushtrojnë, ndoshta që janë me mbi pesh, ju vjen marre, ose se di çka, nuk kanë arsyja. Unë nuk e kuptoj pse njerëzit duhet me i ngu njerëzit tjerë se çka thojnë për jetën e tyne. Let's start there. E tjetra është që edhe unë nuk e kam pas trupin që shikom tash. Nuk e kam hala që është po du derin... Po, as unë, po normal, gradualisht, u ushtru edhe ja kom nisë me u formu. Para 3 vjetëve, jam kon 45 kg. True. Jam kon shumë e dobë, dhe më thonë s'kom pas trup të mirë. Po, gradualisht u ushtru edhe kom fillu me... Ka shtu pesë, ka hunger, ushqime të shëndetshme edhe ka ushtru. Po që është me rëndësime të cikë, prapë. Që mund është me shtu pesh nëse e merë, dhe më thonë atë orarin që është për me... Bravo! Tu ka kohë një buvë! Taking care! Okej, unë e ku marë, dhe më thonë, është ai orari që e merë prej... Për shemblë, unë e ku marë prej benetit, më ka të regu qysh me ushqy gjatë ushtrimeve për me shtu pesh. Po, po ka edhe për shemblë... Për ata që dojnë me hu pesh, ka ushqimet ndryshme. Okej, e për ata që dojnë me hek pesh, është tjetra, dhe më thonë, unë nuk kom bua cent, po është shumë e rëndësi me ushtru, është shumë e rëndësi me ushtru, për arsye se... Paktën 30 minuta, 40 minuta në ditë mja kushtu vetit, nëse hesh nuk ushtran të paktën me vrapu ose me ecë, ka hapsira ku do. Pa marë për arsyesh para gjykimeve. Po. Duhesh me pas vullnet edhe duhesh me pas shumë... Jo, vullnet, that's it. Vullnet edhe vetë besim. Duhesh me pas vullnet për me ushtru se është kogja më sfiduse në fillim. Po, edhe nëse dhe mja arrit qëlimit, pa marë parasysh sa ki pesh ose sa je nër pesh, mund është mja arrit qëlimit, është dhe me thonë diçka e arritshme. Kështu që onë e Merinën, po e përfundojmë këtu emisionin, rubriken e Rudinës. Bëma follow në Instagram. Ma bo një disë, nuk jena follow. Shihemi herave tjera në një vend tjetër. Falinderit shumë që ndoqe këtë video. Për më tepër video si këto, bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, ATV Live.